diplomatike, ha? Dëgjoni, një investim në Sazan i një kompanie amerikane do të mbijetoj në dekadë. Rama dhe Trumpi do ndrojnë jetë bas disa vitesh, se zoti nuk nga ka bërë që tjetojmë 200 vjetë. Pra, ne duhet të shikojmë të investim mafat gjatë se forcimi marrëdhënieve politike të Edi Ramës, i cili mund tjetë edhe 2 vjetë në pushtet, apo mund tjetë edhe 5 në pushtet. Ky investim do shta fillon sot dhe mbaron bas 10 vjetësh, kur Rama mos jetë më kryeministër. Pra, nuk duhet të shikojmë kaq afat shkurtër, dhënjën e një leje ndërtimi. Në Shqipëri është bërë batërdia, por nuk ka ngel hala pake, hajtu të kriminele, trafikante. Po, çfarë pyetje? Trageta, amora, gjitha kanë investu, dhe ne kemi hesh. Kam një pyetje. Vjen Washingtoni, vjen dhëndri Trumpit të investoj, y, gjithë mediat kundër. Ç'është kjo pikë e zezë? Nuk arrita kuptoj. Jo, kam një pyetje, Krishnik. Është, ndoshta nuk i ke parë ditën e sot me shtypin Amerikan, Washington Post, New York Times, Washington Examiner, edhe flasim për kandidaturat e mundshme të gjitha administratës Trump, dhe në tre pozicionet që zoti Grenell unë i urojti që ti marri, sepse ka një njohje për zonën, shpresoj më mirë të jetë një njerëz që e njeh Ballkanin, nuk figuronte si i tillë. Domethënë, problemet që ka krijuar edhe të gjitha këto gjëra që e kanë favorizuar si një lobist të hapur të Serbisë, sigurisht e shikoj me dyshim, pa entuziazëm si mund të shikosh ti, për arsye sepse mendoj që një situatë tjetër, kur të vitë Trumpi, dhe në qofë se ka njerës si Grenelli, do tjetë shumë e keqe për të ardhme në kombit shqiptar. Kaq për të them, dhe do e vazhdojmë të diskutojmë. Së dyti, në lidhje me investimin në Serbi, në Serbi, në Beograd, që fole, qeveria e sërbe e ka dhënë me koncesion për 100 vjet, i ka dhënë një tarif që do të blejnë këtë gjë për 22%, është i kthehet buxhetit të shtetit, dhe ajo që më intereson mua për para këtë që është djali Trumpit apo jo, është që fitojnë shqiptarët. A ju rritet nga këto të ardhura miliarda dolar që ju kanë marrë këtyre kompanive si në Egjypt, si në edhe në Beograd e tjera, popullit shqiptar, mjekve, arsimtarve, pensionistve, që janë për faqet zez, që marrin 100.000 lek, që nuk e shtyn, edhe aji do të bëj atë turizmin elitar, që të blien nga 10 milion ato vilat. E kush do t'i shijoj ato? As ti nuk i shijoj. Sa do të naknaqi Rama e t'na përkëdheli, prap nuk do kemi kurajo t'ju afrohesh atyre. E kupton se ku po bëhet, Shqipëria po shitet më. Edhe kjo po shitet, jo vetëm nga naiviteti, po nga ligësia e njerëzve të cilët përkrajnë një regjim autokratik të tilë si tipit Rama, i cili bën veprimet të tila në kuris të popullit shqiptar, në kuris edhe të sovranitetit, si që ishte pakti me Melonin, dhe nuk mori asë një grosh për këtë për bugjetin e shtetit shqiptar. Ja ta dëgjojmë. Po ta kemi detyrime, tha kemi detyrime. Po, sa i ka detyrime që ti vi Meloni kur të vjedhi zgjedhjet e 25-s, të thotë është udhëheqës si madh i jashtëzakonshëm. Zgjedhjet kishin probleme, zgjedhjet po ishin më të mira se ata që shkuan. Më të mira ato kanë mbyllën të gjë. Okej, Krishnik, po. Çka, un flas mbi fakte. Dhe analiza se kush përfiton nuk është një analizë argumentuar. Pa dyshim që përfitojnë shqiptarë. Me çfarë na e shpjegon këtë duam?